Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës Meliza Haradinaj Stubla e ka dënuar për arrestimin e shtetasit kosovar Agim Gjocaj nga shteti Serbisë. Ajo bënte ditur se Gjocaj u arrestua në mënyrë flagrante gjatë udhëtimit të tij transit në për territorin e Serbisë. Ministria e Punëve të Jashtme kërkon nga Serbia lirimin e menjëhershëm të Agim Gjocajt si dhe të Nezir Mehmetajt, i cili po vazhdon të mbahet pa drejtësisht në paraburgim tash e 10 muaj. Po ashtu theksojmë se akuzat e pretenduara ndaj tyre janë të pabaza, të qëllimshme dhe të motivuara politikisht, ka shkruar ndër të tjera Haradinaj Stubla. Ministria gjithashtu bëri thirrje shtetasve të Kosovës dhe bashkëdhëtarëve nga diaspora të shmangin udhëtimet në dhe përmes Serbisë për shkak të rrezikut të ndalimit të tyre me akuzat të motivuara politikisht.